miqtë antena televizion. Kjo është Shkodra. Po unë kësa radhe nuk jam për të paraqitur qytetin. Ai sigurisht që do të dalin, por unë jam për tjetër gjë. Në emisionin e sotëm do të paraqes një narrativ të Ndriçim Mlikës. Po është një narrativ e bukur e historisë të rrethimeve të Shkodrës, njëkohësisht edhe të koncepteve përmbi këto rrethime, me disa të vërteta dhe njëkohësisht për interpretimin e tyre. Është një qytet i cili ka rrethimet më të mëdha, jo vetëm trevat shqiptare, por edhe në zonën e një Ballkani të trazuar në kohë të ndryshme. Ndriçim Mlika i sqaron shumë mirë dhe njëkohësisht ka dhe idetë e tij përmbi qendresën, por dhe relacionet që ka pas ky qytet në të dikurshme. Kam pastaj një narrativ timen e vitit 2012 përmbi agjentët, aktorë të mëdhej britanikë dhe amerikanë. Ato kanë qenë në shtabin e ushtrisë nacionale shqiptare, ose shtabin e Enver Hoxhës. Ne nuk i kemi përmendur, historiografia shqiptare, sidomos ajo komuniste, nuk i ka përmendur, por ato kanë qenë. Kanë qenë agent, po dhe aktor. Pastaj është edhe një pjesë e cila ka të bëjë me një nga betejat më të mëdha, më të përgjakshme, po dhe sukseset më të mëdha të Gjergj Kastriotit, ose beteja e Albulenës, e Ujpardhës. I duhet bërë një omazh, jo vetëm si vitin e shpallur të Skënderbeut, por dhe si beteja fitore të jashtëzakonshme të një prisi, një komandanti ushtarak edhe një njeriu legjendar i cili ka fitoret më të mëdha të shqiptarëve kundra një perandorie të jashtëzakonshme si perandoria otomane. Ndiqni emisionin. Jemi në kalanën e Shkodrës. Është një kala mesjetare e ngritëm për një themele të periudhës ilire, shekullit 4 para Krishtit. Dhe i ka shërby qytetit për qëllimin për cilin e ngrit. Pra ka mbrojt qytetin nga sulmet që vinin nga linja, kryesisht nga linja. Ka qenë teatër i luftimeve jashtëzakonisht të rrepta ndërmjet dy botëve, botës së pranimit dhe botës së linjes. Kryesisht në dy rrethimet otomane, 1474-1478, por edhe dy momente tjera, të cilat vullosen fizionominë e qytetit të sotëm. Flasim për Shkodrën e sotme, kur veziri shkodran, Karamanut Pash Bushati, në kryemëritje kundër portës së lartë, përballoi dy rrethime të ushtrive osmane, po në këtë kala, njërin në vitin 1786 dhe të dytin në vitin 1795. Kur themi ka shërby qytetit, e ka shërby qytetit në kuptimin që në një ushtri të vogël ka mujt me i bë ballë ushtrive shumë të mëdha me përmasa që sot edhe të duken të jashtëzakonshme. Për shembull, të dhënat për ushtrinë rrethuese të Shkodrës në vitin 1478, të dhënat e besueshme, janë për rreth 100.000 ushtarë osman që rrethojnë Shkodrën, kalanën e Shkodrës, të mbrojtur prej 1700 luftëtarëve venecian, mercenar dhe shkodran. Lufta e vitit 1400 rrethimet osmane të fundit të shekullit 15 janë dy. I pari nuk pati një kohë zgjatje të madhe, zgjati vetëm 4 muaj. Me sa duket të dyja ushtrit nuk ishin të përgatitur edhe për më tepër osmant, i cilët u stacionuan për rreth qytetit, nuk ishin përgatitur për rrethime më gjata. Kurse i dyti pastaj është i përbindshëm. Para se të më rrinë tek këto rrethime kemi edhe, sepse lufta për Shkodrën në shekullin e 15 ka qenë në suazën
e një lufte shumë të gjatë që ka ndodhur midis Venedikut dhe Perandorisë Osmane, ka nisë në vitin 1463 dhe ka përfunduar me paqen në vitin 1479, janarit 1479. Dhe rrethimi është paraprit nga një varsht shumë e gjanë inkursionesh plaçkice të ushtrive osmane. Në analet e Venedikut është fiksuar edhe një përshkrim shumë racional i Fioronimës, është përfaqësuesi i qytetit në Venedik që kërkon disa favore për qytetin, kryesisht ulje taksash, sepse ai përshkruan me radhë 14 inkursione plaçkitëse të bëme nga periudha 1463 deri në 1472, pra 4-5 vjet para rënies së Shkodrës në dorë të Osmanëve. Pra, nuk kemi vetëm rrethime, por kemi edhe plaçkitje. Plaçkitje dhe këto synonin ishin plaçkitje të këtilla. Digjnin gjithçka që gjenin përpara, vrinin të gjithë ata që banin rezistencë të armatosur dhe merrin sklever të gjithë të tjerë që ju dorëzoheshin. Për këtë arsye, unë që ajo politika që në gjuhën ushtarake quhet politika e tokës së djegur. Pra, territori nuk ofronte më asnjë burim për ato që moronin kalan e Shkodrës dhe pak më tej edhe kalan e Ndriçimit. Rrethimi ka nisë në maj, në fund të majit të vitit 1478. Kanë ardhur së pari trupat azape, ato që përgatisnin plaçkisnin, por edhe përgatisnin terrenin për ato që vinin më pas. Dhe pastaj kanë ardhur topçit. Sollën baleti jep edhe numrin e deveve nga kuën me metal dhe krijuan fushimin e tyre në vendin ku do të lardhin topat e stërmëdhej, të cilët i ka emrin Tophan. Tophan në turqisht do të thonë vend topash, vendi i fabrikimit të topave, si Kovaçkhan, vend ku përpunohet metali. Dhe ka nisë me një kërkesë ndaj të rrethuve për të dorëzuar, sepse do të kishin disa favore. Në kundërshtim të asaj kërkese, nga ato që po moronin kalan, atëherë nisi rrahja me top fillimisht dhe me pas sulmet armatosura kundër kalas së Shkodrës. Sulmet kanë kenë të thënë rrallë parë për rrahjen me top të kalas, edhe sot gjehen në shumicë, jo vetëm në grëmim, por edhe gjatë pastrimit të kalas gjehen gjyle topash, që me thënë të drejtën nuk i përkasin gjitha shekullit 15, ka edhe të tilla që i përkasin periudhës së bushatlive, dhe gjylet e topave që gjehen kala janë pravat që kanë ardhur prej jashtë, jo ato që janë gjyt prej topave të kalas kundër armikut. Baleti ka numëruar ditë për ditë gjylet e topave që janë darë për një kala. Ka pas ditë që ka pas kalaja për 100 të shtëna topit. Të dimensioneve të ndryshme, nga më të voglat deri te më të mëdha, nga gjylet e thjeshta të gurit deri tek gjylet zjarrvënse. Sepse kemi parasysh edhe do të përftojmë kalan e shekullit 15 me shtëpia të mblume me çati kashte, jo me tjegulla siç mund të jenë vendbanimet e sotme ose të më vonshme. Dhe përshkruan edhe atë se si të gjitha shtëpiat zbulohet, hiqet çatia kashtës për mos me razjemi. Janë dy sulme të mëdha. Më e rëndësishme është i datës 30 korrik 1478, i cili me sulm turqit osmanë arritën tek porta kryesore, shkapërcyen derën kryesore, por meten tek dera 2. Është një hapësinë kurth aty midis portës së parë dhe portës së dytë, të cilën masa e sulmuesve nuk kishte se si me ditë, sepse nuk dishin masa. Nuk po them për qarqet e larta të Perandorisë Osmane, të ushtrisë osmane, po masa ushtarëve nuk kishin se si me ditë çfarë vite më sportet. Dhe shpërthyn derën kryesore, hasën një hapësinë kurth. Pastaj me një kundërsulm trupat mbrojtëse arritën që të rimarrin prapë portën kryesore. Kjo është pjesa edhe kur kalaja ka kenë momentin më të vështirë gjatë sulmeve osmane. Por të më mosh dimensionet aty në sulmeve 30 korriku, edhe sot është periudha ndoshta më e vitit.
dhe sulme që nisnin në mëngjes, sapo zbarte drita, dhe vazhdonin deri pasdite. Me pas banë disa sulme në gusht, kanë përdorur një tip të veçantë artillerie, sepse e dinë se kalaja ka stera ujit, një tip të veçantë artillerie për të shenë sterat e ujit, sepse ujësjellës nuk burim natyrshëm ujë s'ka dhe ujësjellës për me sjell ujin për jashtë, kalaja nuk ka pas dhe nuk ka. Dhe me pas e vetmja shpresë e Osmanëve ishte që mbrojtësit e kalas të dorëzoheshin nga uria. Për këtë arsye në shtator të vitit 1478, pjesa më e madhe e ushtrive rrethuese tërhiqen me një trup e vogël, rreth 20.000 ushtar. Para se tërhiqen këto pastrojnë komplet territorin, pra plaçkisin dhe djegin kalan e Lezhës, po kështu për kalan e Vaudès, ju dorëzohet kalaja e Zhabjakut për te liçenit, anën tjetër të liçenit. Dhe me një shtator 1478 ndodhe drama e Ndriçimit, Osmanët, momentin që garnizoni i qytetit kishte dalë për një inkursion kundër ushtrive rrethuese, Osmanët kundërsulmojnë dhe pushtojnë edhe qytetin e Ndriçimit dhe për të demoralizuar mbrojtësit e kalas së Shkodrës, ato vrasin poshtë mureve 300 persona të metun gjallë, të kapur në rob në Ndriçim. Dhe mandej nisë stina e dimnit për me pengu furnizimet drejt kalas nga Venediku, ato ndërtojnë një urë me 2 kulla, në tipologji është ngjashme me urën e Mostarit, por dimensionet të ndryshme dhe urë drunit, diku në pjesën e poshtë, ma poshtë se sa është sot ura se janë sot urat për mi bun, moshta përballë sukës Shën Lorencit ose klubit Fabrikës Çimentes, paka shumë në atë periudhë, ka me të dhe emni, sepse aty mund të ketë pas një urë romake, ka me të emni Katalin ose Katilin, është një personazh i periudhës romake i cili mendohet që ka vdek në këtë territor në shekullin e parë para Krishtit dhe në këtë moment pra turqit osmanë vazhduan me bllokimin e qytetit dhe nisën tratativat me Venedikun, u hap ajo treza diplomatike ku rezistencë në territorin shqiptar bante tashmë vetëm Shkodra, ndërkohë që kryenia kishte ra në verë të 1478, po kështu të gjitha kalat e tjera satelite të Shkodrës ishin ra në dorë të osmanëve. Qyteti edhe nëse do mbetej venecianëve do mbetej shumë delikat, në pozitë shumë delikate, sepse do të zotënonte vetëm rrjedhën e Bunës edhe shkamin e kodrën e kalas, po jo më tepër, të pas parasysh se Ndriçi, Lezhë do të ishin në dorë të osmanëve. Dhe pastaj ishin në lojë edhe interesa shumë të mëdha në shkëmbim të kalimit në dorë të osmanëve të këtyre qyteteve, pra edhe de jure, jo vetëm de facto, Venediku, qytet tregtar, do të merrte ose do të vazhdonte me gëzu sipas luftës një farë privilegjit dhe ndoshta monopolin e tregtisë me Azinë e vogël, me Anadollën e sotëm. Dhe të kanë këto gjana në balancën diplomatike, venecianët e dorëzojnë qytetin. Akti i dorëzimit të qytetit ka ndodhur ose marrëveshja e dorëzimit të qytetit bashkë me këto qytete që përmenda, ka ndodhur në janar 1479, kurse me 26 prill 1479, garnizoni që kishte net, rreth 450 vet, morri rrugën e Mërgimit. Ditën e San Markos. Dita e Shën Markut. Dhe kemi pastaj hapet një histori ndryshe në historinë e Shkodrës. Në
1486 në regjistrin Osman të qytetit të Sanxhakut të Shkodrës, banor taksa pagues, që pagunin taksa rezultojnë vetëm 60 familje. Të tjerët ishin ushtarak ose funksionar të Perandorisë Osmane, të cilët nuk pasqyroheshin në regjistra, për arsye se nuk pagunin, ishin të lirë nga detyrimet fiskale. Por Shkodra, ose më mirë thonë rezistenca, lufta për Shkodrën në shekullin e 15 nuk mbaroi me dorëzimin e qytetit. Nuk mbaroi me dorëzimin e qytetit sepse u përdor shumë mirë si një shembull frymëzimit për rezistencën kundër Osmanëve në pikat e tjera që sulmoheshin nga Venediku në bregun Adriatik. Nga Venediku ose territoria austriake apo territoria të u bë një shembull për rezistencën kundër Osmanëve në territoret që kërcënoheshin për sulm kundër Osmanëve. Dhe për të bërë shembull, emigrantët shkodran në Venedik, të cilët për një periudhë gjatë ishin të privilegjuar, të mbrojtur nga Venediku, ato përdorën edhe veprën e Marin Barletit. Shumë pak gjëra të kishin ditë sot për Shkodrën. Shumë pak gjëra të kishin ditë sot për Skënderbeun, mos të ishin dy librat e Marin Barletit, i cili i përcolli të ardhmes momente shumë të rëndësishme të historisë Shkodrës dhe të Shqipërisë. Me dy veprat e tija, rrëthimi i Shkodrës dhe biografia e Skënderbeut. Janë këto dy vepra të cilat na japin shumë informacion. Bile bëha marrë librin e Marin Barletit dhe të shëtisim kalan me librin e Marin Barletit, ne do të arrim të identifikojmë shumë kulla, do të arrim të identifikojmë shumë pika të fortifikume, do të arrim të identifikojmë vendin ku pozicionoheshin ushtarët në linjën e parë apo ku qëndronin rezervat e ushtarëve për kundërsud në pjesë të ndryshme të kalas. Arrim të identifikojmë edhe vendet që janë bombardu më tepër dhe vendet që janë bombardu më pak. Bile arkeologjia në vitet 80 ka vërtetu edhe të dhënat e Barletit për dimensionet e topave. Ai thotë që gjunin hidhen gjylegurit me pesh 600 libra. 600 libra, po t'i konvertojmë në kile, janë rreth 380, dhe gjylet më të mëdha të topit me diametër 60 cm janë gjetë në ngërmimet arkeologjike të viteve 80. Ato kanë peshën 380 kg, me parafërsi 380 kg. Dhe pastaj qyteti për një periudhë kohe vazhdoi të ekzistonte si një qendër e Perandorisë Osmane, qendër administrative e Perandorisë Osmane, qendër e Sanxhakut, ushtarake. Me marrëveshjen e paqes 479-ën, Ulqini, Tivari vazhdoi me kenë në dur të Venedikut dhe kufini ndërmjet Venedikut dhe Perandorisë Osmane ishte i krahasueshëm me kufinin që ka ekzistuar në nga 45 deri në 90 ndërmjet shteteve pranimore dhe shteteve linore që ishin satelit të Moskës. Pra ishte perde e hekurt, po kështu ishte edhe leti Adriatik. Dhe kjo bani që qyteti mos kishte në një zhvillim të dukshëm deri në 571-shin, kur pushtimi nga Osmanët i Ulqinit dhe i Tivarit i dha dy porte shtesë qytetit, përveç portit lumor që kishte poshtë, për të komuniku herë me jugun, me qendrën e Perandorisë, por më vonë në rrjedhën e viteve për me komuniku dhe me Veriun, dhe erdhi një moment tjetër që është deciziv për të ardhmen e Shkodrës, është periudha e bushative, kur në një moment kyç, Pazari arriti të kuptote se interesat jashtë qytetit ishin shumë më të mëdha se organimet e brendshme. Dhe
lufta e tarafeve përfundon me zgjedhjen e Mehmet Pashplakut në krye të Pashallekut të Shkodrës. Kemi një Pashallek i cili vazhdoi për 75 vjet me ekzistu. Kemi një konglomerat forcash brenda Pashallekut, të cilat de jure njifin perandorinë osmane, de facto veprojnë në mënyrë të pavarur brenda territoreve të tyre. Nëse bëhet fjalë për qeveritarin osman të Durrësit, apo të Lezhës, apo të Podgoricës, vazhdojnë të caktoheshin prej sultanit, por do të caktoheshin vetëm ato që dëshironte pashaj i Shkodrës, dhe të gjitha këto bënin që të krijohet një njësi administrative në veti që njihet me emrin Pashalleku i Shkodrës, një parajsë për tregtarët në Ballkanin e trazum nga konfliktet e brendshme ndërmjet feudalëve në Bosnjë, në Greqi apo në territoret e Bullgarisë, dhe të bëhet edhe një fole e ekzistencës të një force brenda perandorisë që nuk i bindën gjithçka sultanit, dhe për këtë arsye edhe porta e lartë vendosi në 786 që këtë fole ta zhbante. Kemi rrethimin osman të Shkodrës në vitin 1786, kur ushtrit osmane nisën në pranverë. Kalaja mbrohej nga Karamamut Pasha, një strateg. Fatkeqësisht lidhja Prizrenit nuk e pati një ushtarak të këtyre dimensioneve, i cili nisi rezistencën prej shumë larg. Tu nis nga Kuksi në lindje, tu vazhdu poshtë në Peqin, më pas ardhi duke u tërhek në Drinj, dhe ushtrit osmane mbritën poshtë Shkodrës në Vjeshtë, kur po niste stina e Shinave. Në shtator kalaja u rrethu dhe Karamamut Pasha me një numër shumë të vogël, rreth 300 vet, u ndryrë në kala. Tashmë edhe mjetet ofensive ishin shumë më të fuqishme, ato ishin të armatosur me pushkë dhe mund t'i bënin shumë lehtë ballë ushtrive rrethuese, që u sollën në një mënyrë shumë agresive me popullsitë përreth. Dhe në 26 nëntor 1786, ushtrit osmane poshtë mureve të Kalas u vunë në 3 zjarre. Kundër sulmi e atyre ushtarëve që ishin brenda Kalas, një kohëshëm me kundër sulmin e malcorëve dhe të banorëve të qytetit, banën që ushtrit osmane të shthureshin dhe të shkatërroheshin poshtë mureve të Kalasës. Ishte një rast shumë i rrallë brenda perandorisë osmane, kur pushteti qendror të shkërmoqej në fuqia e tij brenda territoreve të tij, të shkërmoqej në një formë të tillë. Faktorët përveç këtyne ishin edhe ato që luftonin për krah osmanëve, por pa dëshirë. Në rrethimin e Shkodrës merrte pjesë edhe Ali Pasha te Pelena për shembull, por ai ishte i pari që u tërhoq. Në rrethimin e Shkodrës merrin pjesë edhe Belert Bosnjak, por edhe ato u tërhoqën sepse e kuptunin që Bamera, Pashalleku i Shkodrës, do të vinë ditë vështira edhe për territoret që kishin ato në nënsumin. Dhe kështu Pashalleku vazhdoi jetesën e tij. Nuk kemi një vezir satrap i tipit oriental. Pushatlitë kanë karakterizuar nga një mënyrë e ndryshme për të sunuar territoret e tyre. Ju thash pak më parë për lirinë e tregtisme në territoreve të Pashallekut, por gjithashtu edhe marrëdhëniet në shtetasve të tyre, ato i shtynin për marrëveshje. Ka shumë letra ku katunët ndryshme grineshin për kullotat, apo grineshin për tokat e Buks, apo për diçka tjetër, dhe Karamamut Pasha dhe pasuesit e tij detyronin që të caktonin një afat kohor që të arrinin marrëveshje, përndryshe ai do të përdorte dhunën. Pra, detyronte një farë bashkëpunimi ndërmjet popullsive që ishin në nënsullimin e tyre. Përveç kësaj, vendimet më të rëndësishme, Pashalleku, lufta kundër Malit Zi,
apo lufta kundër pashallarëve të tjerë, të gjitha merreshin me një këshill të lartë të pashallekut, mblidheshin përfaqësues të malcorëve që ishin fuqia ushtarake e pashallekut, vinin përfaqësues të mirditës, përfaqësues të pazarit, ato që do të financonin veprimet ushtarake, dhe të gjithë bashkë diskutonin dhe merrin vendime për ku do të mërrinin, ku do të merrin vendime për paqe ose për luftë, për marrëdhënie me shtete të tjera apo pra është diçka e ndryshme brenda një perandorie orientale kena një marrëdhënie, nuk mund të themi demokratike, por kemi disa marrëdhënie shoqërore shumë të buta dhe pa konflikte të mërshme. Kjo bani bile edhe pashallekun që të vazhdonte për 75 vjet, pra 4 brez, dhe ishte kjo koordinim i interesave të gjitha shtresave të popullsisë që ishin në sulmimin e bushatlive dhe aleancave të ndryshme dhe në ndryshim nga Lipash Tepelena, për shembull, në momentin që Lipash Tepelena mullet nga Osman në 1821-shin, 60% e tokave të punueshme në territorin e pashallekut të Janinës ishin banë nërkohë pronë të Lipash Tepelenës, gjatë të cilën bushatlit nuk e banën. Bushatlit lejun pasunimin e popullsive, sidomos të qytetit të Shkodrës gjatë sulmimit të tyre. Dhe përveç kësaj, shkodrant të cilët udhtonin me karavanin nëpër Ballkan njiheshin shumë të mbrojtur vetëm nga jehona e forcës ushtarake të bushatlive. Mjafton që të deklaroheshin se ishin nga Shkodra dhe askush nuk guxonte që ti ngacmonte. Dhe kjo e bani që ato të shkonin pa frikë në skajet e Ballkanit, edhe aty ku tregtarë të vendeve të tjera ose nuk kishin frikë me shku, ose deklaroheshin edhe ato shkodran për me mbërrit me shku. Dhe jo më kot, lagja më e vjetër që ka mbet në Beograd, Skadarlia, ka bazat në këtë kohë kur tregtar të ndryshëm nga Ballkani Pranimor stacionoheshin dhe ishin kryesisht karvane që vinin nga Shkodra dhe tregtonin malla nga Ballkani, nga ajo pjesë e Ballkanit drejt jugut. Zoti Mlika, ka një shpjegim shumë të mirë për rrethimet, por një farë mënyrë edhe për funksionin, ndryshimet e jashtëzakonshme të një pashalleku për mua të shkëlqyer 75 vjeçare që është ai i Shkodrës. Në fakt Shkodra është qyteti i rrethimeve të mëdha. Kemi dy rrethimet 1474-78, po themi 79 kura. Rrethimi që sapo shpjegove të kohës Pashallekut ose në kohën e Karamamut Pashës, i cili fatkeqësisht nuk është trajtuar nga historiografia. Po kemi rrethimin e madh të 1913-s. Qyteti i Shkodrës është qyteti i vendi i rrethimeve të mëdha, i luftrave ciklopike për sa i përket një populli të vogël. Pra, kemi një qytet të madh me një popullsi të vogël, një popull i vogël, i cili bën luftra të mëdha. Sa është respektuar nga historiografia dhe çfarë mund bëhet në kohën e sotme, zotë Mlika? Historiografia jo në rezistencën në luftën ballkanike të Shkodrës, sigurisht ka lënë në mjegull, ndoshta sepse nuk ka mujt me fut në ato kallepte, sepse historiografia ka ardhur duke u filtruar në periudhën e komunizmit dhe është fut në disa kallep të cilët edhe nuk para interesoshin. Praktikisht është një luftë ballkanike komuniste me 26 tetor 1912 dhe në dhjetor, 2 muaj pak më vonë, ishin 3 pika në Ballkan që vazhdojnë me rezistu, ishte Edirnea, sot në Turqinë Evropiane, Janina,
dhe Shkodra, dhe ishte një xhep ku ishte kriju qeveria e Ismail Qemali, Vlona me rrethinat e veta, ku nuk për arsye të ndryshme aftësia shumë e madhe diplomatike e atij grushti njerëz që krijuan shtetin e pavarur shqiptar, që shpallën shtetin e pavarur shqiptar, por rezistenca e këtu në Shkodër rezistenca pastaj ishte me dimensione të ciklopike. Kemi një ushtri rrethuese e cila përbahej ishte komplet ushtria malazeze, 30.000 vetë, që marrin të rrethuan qytetin, ma vonë nga Selaniku me anije nisen për në Shëngjin disa divizione serbe dhe arrin nga fusha në Shkodrës arrin me sulmu qytetin. Ndërkohë kemi një qendres shumë të organizuar, është preludi aty në organizimeve ushtarake që pavi ma vonë lufta e parë botërore, organizimi të një lufte mbrojtëse shembullore, e cila u drejtu dhe u planifiku fillimisht nga Hasan Reza Pasha, i cili pati fatin që në atë moment të kishte armatim të mjaftueshëm. Sepse gjithë armatimi që kishte ardhur për me furnizu rezistencën e ushtrive osmane në territorin e sotëm Kosovës, erdhi përmes Shëngjinit dhe metin Shkodër. Përveç kësaj ishin edhe ushtrit osmane që do këtë tërheq erdhën në Shkodër. Përveç kësaj janë redift ose rezervistat e gjithë Shqipërisë qendrore, të nis nga Dibra, të vazhdu poshtë në Kavaj, në Peqin, në Durrës, Lezhë, Puka, të gjithë me afrimin e ushtrive serbe dhe malazeze të hiqeshin drejt qytetit të Shkodrës dhe bashin një numër rreth 20.000 mbrojtës qytetit, të organizuar shumë mirë, pajisur shumë mirë, të ushqim fillimisht, të ushqim shumë mirë. Ndërkohë që pikpyetja aty në që mbronin ishte se për luftonin. Kemi një krah turqit që luftonin për vendin e tyne, por edhe shqiptarët që kishin me një ishull i izolum brenda një deti të sullum nga shtetet slave. Dhe në këtë moment është një mobilizim i përgjithshëm i popullsisë, sepse popullsia provoi edhe shijen e pushtimit malazez. Kudo ku shkonin malazez, ato digjnin dhe plaçkisnin. Janë një numër shumë i madh fshatrash, të cilat u plaçkiten në mënyrë sistematike dhe popullsia atyne, nëse nuk do të ikte, ajo do të ekzekutohej. Pa dallim feje, pra, si musliman, si katolik, popullsia fushore, janë me nënojnë për rreth 100 sa fshatra të cilat popullsia detyruar me ardhë drejt Shkodrës dhe me pasurinë e vetme që mund të ecte vetë me bakti. Kanë ardhur vetëm me bakti që kishin, me tufat e deleve, apo të logëve, apo të kafshëve të tjera që kishin, kanë ardhur në qytet. Qyteti në ato momente ka pas një popullsi të rritur, nëse kena një popullsi rreth 65-70.000 banor, të mbyllën brenda një vije të fortifikuar që niste në Shtoj, në Veri, vazhdonte në kodrat e bardhëve, në jug pastaj fillimisht ishte në Bushat, më vonë vija e mbrojtjes u tërhoq në kodrat e Bërdicës, dhe në prandim kena malin e Taraboshit ku u bënin luftimet kryesore. Dhe edhe nëse nuk kishin nuk kena pra një qëllim të njëjtë luftimit si prej turqëve, ose si prej ushtarëve osmanë, ushtarëve të rregullt osmanë, si prej ushtarëve shqiptarë në ushtrinë osmane, prapse asnjëna palë dhe as tjetra nuk donin trajt vedin për krah malazezëve që erdhen duke masakru çka gjenin përpara. Rezistenca e qytetit është epike sepse edhe mas Iranit në dy qytetet e tjera, Edirneja dhe Janina,
në fillim të marsit. Edhe mos u vra Hasan Riza Pasha në fund të janarit 1913, qyteti vazhdoi me rezistu, megjithse ishte bërë një gjendje edhe katastrofike në rrallë parë nga pikpamja humane, gjithaja popullsi në një periudhë dimit kur natyra nuk jep kërgja, e mbyllën pa asnjë furnizim për jashtë, dhe në krahun tjetër edhe objektivi i rezistencës më kishte nisë me hub kuptim për Osmanët, sepse vetëm Stambolli kishte met në Ballkan në dorë të Osmanëve. Dhe duhet fol pak për Esat Toptanin, ka shumë pikpyetje. Ka shumë pikpyetje, sot ka shumë tentativa për me e rehabilitu figurën e tij. Por duhet kemi parasysh një gjë. Rrethimi nisi dhe u planifiku mbrojtja e qytetit nga Hasan Riza Pasha. Ai vazhdoi nisi me një taktik të hollësishme, taktik shumë të zgjuar, qysh disa kohë përpara, qysh disa muaj përpara, mbledhin rezerva ushqimore, mbledhin armatimit, paqësimi me popullsitë përreth. Për shembull, kur një pjesë e batalionit të Pukës desht me u tërhek, me shku në shtëpiat e Veda, ai u la armët. Mani armët se do t'i duhen ma vonë. Pra, kërë relacione shumë të mira edhe me popullsitë përreth dhe e prishi atë konfliktin e mahershëm ndërmjet osmanëve dhe popullsive lokale në territor, ndërkohë që me vdekjen e tij vijat e përgjithshme të rezistencës tashmë ishin përcaktuar. Ishte përcaktuar dhe qendra stabile. Ka shumë dyshime që në momentin që Hasan Riza Pasha është vrarë në një moment kur ai donte që për krah flamurit Osman të ngrinte edhe flamurin shqiptar, sepse me nisjen e veprimeve luftarake, Perandëria Osmane dha leje që në pjesën pranimore, që i përket me kënë Shqipënia sotme, përveç flamurit Osman të ngrihe edhe flamurit shqiptar, gjë që nuk u zbatu në realitet, gjë që me sa duket Hasan Riza Pasha tentoi ta zbatonte dhe ndoshta për këtë arsye edhe u vra. Për Esat Toptani është e vërtet, nga fillimi i shkurtit deri që qyteti i dorëzohet malazezëve, ai ishte në krye të rezistencë, ai ishte që frymëzoi rezistencën në momentet më të vështira, dhe ai ishte që bani edhe dorëzimin e qytetit në një moment kur përfundimisht qyteti ishte përcaktuar Shqipënisë dhe prej Tarabushit dalloheshin anijet e fuqive të mëdha që kishin bllokuar Ulqinin dhe Tivarin për t'i bërë tashmë presion Malit Zi që mu tërheq prej këtu. Megjithatë, për me pas një, sepse ka kalu kohë, ka kalu i qenë sa vjet, për me pas një përshtypje për Esat Toptanin dhe për Hasan Riza Pashën, na duhet me ju drejtu bashkëkohësve. Qysh 1913, 1914, 1915, të gjitha gazetat që botoheshin në Shkodër, të gjithë tekstet e librave, librat e historisë, etj. Pra, ishin njerëz të cilët kishin jetuar disa muaj në pushtetin e tij, banor të Shkodrës, dhe të gjithë me thënë popullore që flisnin keq për Esat Pasha Toptanin. Pra, përshtypja e bashkëkohësve të Esat Pasha Toptanit për te ishte e keqe. Dhe kjo është, unë besoj që është fakti kryesor që Esat Toptani duhet me vazhdu mu klasifiku aty ku a klasifiku deri tash në pjesën e atyne që quhen tradhtar. Është dhe bile shteti shqiptar deri në vrasjen e tij nuk arriti me bahajër deri në 1920-ën, ishte ndër faktor gjithmonë të rëndësishëm që banin që mos unifikimin e faktorit shqiptar, ma vonë, pra mas dorëzimit të Shkodrës. Gjithsesi, historia jep shumë variante, ka shumë dokumenta, historia ka dhe ndjekje dokumentash.
Pra gjithë dokumentacioni që kishte shtatmadhëria Osmane në mbrojtjen e qytetit është djeg kur Esat Toptani është largu. Dhe të gjitha këto e bëjnë shumë të vështirë një përcaktim të saktë një figurën emblematike ose enigmatike, më mirë me thënë, të komplikuar të Esat Pash Toptanit në Shkodër. Zoti Mlika, unë ju falenderoj, pyetja e fundit është në një farë mënyrë ne trashëgojmë një qytet legjendar. Shpeshherë për të arritur vlerën i thonë legjendar atë të kihet parasysh e legjenda. Fakt ky është një qytet super historik. Kush edhe e vërteta krahas. Sot njerëzit që vizitojnë hyjeni përgjegjësi i muzeut, keni një muze shumë të bukur që ndërkohë që ju flitni kanë dalë edhe pamjet e tij. Të vetit sot të rit, me kam fjalën më tepër, sot për të vetit. Kanë mundësinë, jam i sigurt që kanë, po interpretojnë mirë historinë, janë të interesuar për të. Ajo që bën muzeu është me prezentu historinë e kalasë dhe të vendit. Dhe në zonë si bën një vizitë që mund të vazhdojnë i gjysorët në muzej, dhe një orë në kala, i thonë një orë e gjysë. Dhe kjo është e mjaftueshme për me kriju një ide, por ama ajo që bëjnë televizoret, ajo që ka bëjnë mjetet masive të komunikimit, rrjetet sociale, në krijimin e përshtypjeve të masës fuqësisë, është shumë më madhe sa mund të bëjë një muze ose një kala. Dhe ato kanë pak në qendër momentet kyçe të historisë, kanë në qendër gjërat e tjera, janë qendrat e tjera të influencës ndaç kulturore, ndaç ekonomike, ndaç edhe politike, të cilat influencojnë shumë më tepër në brezin e ri se sa një muze i thjesht i shtetit shqiptar ose një kala në territorin e shtetit shqiptar. Gjithsesi, muzeu është këtu, kalaja është këtu, preket me dorë. Njerëzit shohin gjylet 380 kilshe, shohin flamurin e vitit 1914, dhe këto janë gjëra konkrete të cilat atë që don e bajnë me ditu, me nxjerr, me arrit në një konkluzion për Shkodrën dhe të kalumin e saj. Ju falenderoj. Falenderoj sa dhe për jush. Agjentura që ka vepruar në atë kohë janë pikërisht SOE-a e famshme britanike, një nga shërbimet më të shkëlqyera të kundër zbulimit dhe zbulimit britanik, dhe njëkohësisht edhe ISS-ja ose para prirësja e CIA-s sotshme amerikane. Midis këtyre veprime, bile edhe ke historia aventura e madhe e infermiereve amerikane, më dalin dy emra. Njëri emër është emër i rëndësishëm, një majori britanik që e ka emrin Anthony Quayle,
Dhe emri tjetër, edhe ky është i rëndësishëm, po jo me kaq rëndësi të madhe, Sterling Hayden ose John Hamilton. Por është pseudonimi i tij. Po çfarë janë këto njerëzish? Këto njerëzish janë agent. Njëri Anthony Quayle është agent britanik i SOS, kurse tjetri është një agent amerikan i ISIS. Por më tepër se agent, këto janë të dy aktorë të jashtëzakonshëm filmash, të cilët kanë vepruar në vitet 1943-44 në Shqipëri. Jo vetëm Shqipëri, por kryesisht në Shqipëri. Anthony Quayle është një nga, nuk është thjesht aktor, është sir, ka marrë titullin e kalorësisë në mos gabohem unë, mas viteve 80, jo vetëm për kuptohet lojën aktoriale të tij, nëse do t'ju kujtohet brezit tim, më të madh se sa unë, ka luajtur në një film të jashtëzakonshëm, i cili në fakt ka të bëjë me Shqipërinë, por trajtohet si histori greke, aty ku Quayle let Quayle, dhe quhet Topat e Navarones. Në fakt, nuk bëhet fjalë për Navarone diku në Greqi, po janë pikërisht në Karaburon. Por kë pa shpjegoj më vonë. Po bëj një biografi të dy aktorëve, agent, një britanik dhe tjetri amerikan, që kanë vepruar në Shqipëri në kohën e luftës së dytë botërore dhe kanë mundur të jenë afër shtabit të Enver Hoxhës. Në fillim po bëja biografinë. Anthony Quayle ka lindur në 7 shtator të vitit 1913 në Ainsdale, në Sefton, në Britani, dhe ka lidhur në shumë filma me luftë dhe spionazh, duke fituar duartrokitit e kritikës publikut. Mirë, po për këtë nuk është për t'u habitur sepse ai ka shërbyer si agent në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore dhe ka pasur gradën major. Me veprimet e tij në retrovien gjermane, mbrapavien gjermane, dhe marrëdhëniet e rezistencës dhe partizanëve shqiptar, ai u ka shërbyer në mënyrë të shkëlqyer aleatëve dhe forcat e tyre në luftën kundër gjermanëve. Filmat e tij më të njohur të linjës luftës janë Betejë, Riva del Plata, Topat e Navarones. Riva del Plata është bërë 1956, ndërsa The Guns of the Navarone në 1961. Si idenë për Shqipëri, domethënë Topat e Navarones është ide për Shqipërinë. Por regjizuar e koncentrohet përshtatshme të modelojë ngjarjen në Greqi. Operacioni Crossbow, edhe ky është një film shumë i madh ku let unë patjetër që ta shoqëroj edhe me pamjet e tij edhe me filmat. I vitit 1965, 21 orë në Mëni, 1976, dhe ndërkohë fitoi reputacionin e një prej aktorëve më të kualifikuar të shekullit 20. Ai që i ri ka ndjekur shkollat më të mira të formimit në Royal Academy për artin dramatik në Londër. Në 1948, në 56, ka qenë, kjo është shumë e rëndësishme, ka qenë drejtor i Memorial Shakespeare Teatrit. Është një nga qendrat më të rëndësishme të Londrës. E ka vazhduar të luajë filma si Lorenzi në Arabis. Ka luajtur në një nga filmat më të rëndësishëm me shumë Oscar. Vetë ky është pjesëmarrës në film në Oscar. Në 62 e Perëndorisë Romake në 64. Filmi i shkëlqyer edhe ky, janë filma kolosal. Ana 1000 ditëve me një ka dhe Oscar si nomination. Në 1969 ka luajtur shumë role në ministeri dhe në vitin 1985 ka marrë titullin, pikërisht kjo që ju thash në fillim. Në 1985 kanë marrë titullin Sir dhe shpallur kavalier i Britanisë së Madhe për pikërisht punën e madhe të bërë. Vdiq, ka vdekur nga kanceri në 1989 me 28 orë. Quayle është pjesë në seksionit forcave SOE ose Special Operations Executive me qendër në Kairo. Në fakt, ekzekutimi i veprimeve ose qendra SOE-s është në Kairo. Mirë po, në fillimi ishin ndërtimi, detyra sa ishte ndërtimi i seksioneve dhe nën seksioneve tyne. Prandaj unë po mundohem që ta shpjegoj edhe se kujt i përkitte edhe aktori i madh i cili ka vepruar edhe në Shqipëri.
Në qendrën Kairo, e lam pikërisht ku ishte qendra kryesore dhe kishte një bazë të avancuar në Bari e dizenjuar si emër Forca 266. Mas vitit 1943 për të ndjekut operacionet në Shqipëri, ishte posaçërisht për Shqipërinë. Britanikët kishin organizim të posaçëm për Shqipërinë. Në fakt është Julian Emery në Beograd që filloi ndërtimin e seksionit D, e pastaj Fanny Hasluk formoi një nukël për Shqipërinë. Aty janë përpunuar për të ditur si zakonet dhe momentin e klimatizimit, sidomos në zonat rurale dhe fiseve, por dhe grupeve të ndryshme në Shqipëri. Domethënë kanë bërë rikognicionin e terrenit edhe për të marrë vesh se si mund të veprohesh në Shqipëri. Në atë kohë kishte një humje të madhe të rrjetit agjenturar amerikan në Beograd i quajtur SIS, ishte në fillimi SIS ose Secret Intelligence Service. Nuk s'ka dalë CIA akoma në atë shërbimi ushtarak amerikan i formuar, janë bërë mas luftës dytë botërore. Dhe nuk ishte asnjë relacion me qytetari nga Tirana. Në Shqipëri të parat që shkuan ishin Bill McLean, agenti i vjetër, ky është shumë i përmendur, pa diskutim, ka dalë edhe në dokumentat tona, dhe David Smiley të pikërisht SIS-it. Të hedhur me parashut në veri të Greqisë, me qëllim daljen dhe ndihmën e agentit Geri Dafi dhe togerin generale si ekspert shkatrimesh. Morën me vete një përkthyes shqiptar me emrin Elmas, janë kujtimet e Kuele, por i largua shumë shpejt duke i prishur punë agjenturës britanike. Gjithsesi, u arrit një bashkëpunim me agentin John Cook, seksionit SOE grek, dhe gjithë ndërmorën një udhtim në përmarrje të Shqipërisë në tentativën e dytë në korrik 1943, pikërisht në formimin e ushtrisë nacionale shqiptare dhe tentativën për të marrë takim me Enver Hoxhën. Është edhe Davis që i tregon gjithë këtë historinë, po është pjesëmarrës direkt Anthony Quayle. Në pikërisht në këto momente u vendos edhe misioni britanik permanent pranë shtabit përgjithshëm të ushtrisë nacionale shqiptare dhe Enver Hoxhës. Ky mision në fillimin e tij me Davis dhe pastaj kanë qenë Ton Neal, Andy Hans, majori Bill Tillman, majori George Seymour, Gary Campo, Peter Kemp etj. Imagjinote që SOE-ja dhe britanikët kanë të vdekurit e shumë tyre, po ilustra, njerëz të rëndësishëm të zbulimit agjenturës madhe britanike. Kanë vdekur 2 misione të mëdha me SOE-n, kanë vdekur në 2 misione të mëdha të SOE në rrezimin e 2 avionëve Halifax në Shqipëri. Nuk ka shku tentativa shumë mirë dhe kanë vdekur agent. Koloneli Arthur Nichols vdiq nga kangrena mas një eksplozioni dhe një pjesë e vërtetës shpjegohet edhe ke filmi i Quayles, Topat e Navarrones. Hill vdiq në një aksion kundër armikut, Robert vdiq në ndjekje, pasi ishin kapur nga armiqt, po ta shikoni filmin, kanë ngjashmëri të jashtëzakonshme. Robert vdiq në ndjekje pasi ishte kapur nga armiqt dhe mbasi arriti arratisi, dhe ky detaj ka dalë në filmat e majorit që SOE britanik aktorit Quayle. Ke filmi shikoni mirë, është një ngjarje që kapet nga gjerman, largohet dhe pastaj vritet. Janë disa ngjarje të vdekjes së britanikëve, ose me thënë drejtën kolegëve të Anthonyt Quayle, i cili luan veten në filmin Topat e Navarrones, të cilat janë nxjerrë nga ky, pikërisht nga regjizura e filmit, janë imponuar që dalin nga në pikërisht filmin e famshëm Topat e Navarrones. Brigaderi Davis është kapur nga gjermanët në Shqipëri në janar 1944 bashkë me Jim Cheshirin, por ashtu dhe kapiteni Tryphon, por edhe ushtari Smith. Një nga humbjet më të mëdha ishte vrasja nga një bombardim i gjermanëve i Philip Lake, 6 javë pasi kishte zbarkuar në Shqipëri. Ky ishte momenti kur ka punuar dhe Anthony Quayle. Njerëzit e SOE-s në Shqipëri kanë pasur privacione të mëdha, jo vetëm që kanë dhënë jetën, por pothuaj kanë qenë vetëm midis grupeve rivaleve të komunistëve, ballistëve dhe nacionalistëve përballë gjermanëve. SOE nuk arriti kur të binë sipas dokumentave të dalë kohët e fundit asnjëherë fraksionet shqiptare për bashkim plot, dhe kështu lufta ishte edhe kundër gjermanëve dhe me njëri tjetrin. Pothuaj si në Jugosllavi. Pothuaj. Dhe këtë tregon Davis, ai ka bërë disa libra
për pikërisht agjenturën amerikane dhe britanike, por është edhe Anthony Quayle në kujtimet e tij, në një është koha për të folur, është një libër i tij, gjitha do t'i shoqëroj patjetër me pamje, që e shpjegon shumë mirë. Mbështetja e SOS ishte dukshëm për komunistët. Dhe delegacioni i misionit të tyre ishte deri në Prishtinë plot më i shumt në forcat komuniste. Aktori ka shkruar disa veprime të tilla në kujtimet e tij dhe vështirësitë, ka përshkruar vështirësitë e mëdha. Ka përshkruar tribalizmin si njerëzor dhe ushtarak në organizim, në fakt e tregon që çdo gjë ishte tribale, kishte një zyrtarizëm të madh. Dhe u sëmon rënd nga malaria e tifoja. Ky njeri më vonë i artit, njeri i madh i artit, ka mundur t'i afrohet dhe Enver Hoxhës shtabit të tij, por edhe të operojë në shumë vende ndryshme si një agent i SOS britanik. Te topat e Navarones, Quayle ka luajtur pikërisht Quayle dhe ka qenë afër edhe Tom Stefan, ose emigrant i korçar, agent amerikan i SIS. Ky është shumë interesante, kjo puna e këtij njeriu, Tom Stefan. Ai ndodhet në fotografi kudo me shtabin e përgjithshëm, me Hoxhën edhe në çlirim. Ka një histori të jashtëzakonshme. Ka dalë në krahët të tij edhe i veshur me uniformat përkatëse. Dije se Enveri nuk i donte britanikët dhe vonte shumë nga mungesa e gjuhës, po përshimet e Quayle janë të shumta për situatën e asaj kohe në Shqipëri. Majori britanik i SOE ka përshkruar shumë qartë vështirësitë dhe raportet me partizanët dhe kundërshtarët e tyre të ballit dhe legalitetit, ose nacionalistët po themi, por gjithashtu ka treguar të raportet me shërbimin e tij në terrenin e vështirë shqiptar. Ai ka rrezikuar 2 herë seriozisht jetën dhe në fund ka arritur të kalojë Adriatikun dhe të vendoset në Bari. Në një nga momentet ai është njohur edhe me Sterling Hayden, ose aktorin amerikan, edhe ai agent i SIS dhe OSS në Shqipëri. Agent i këtyre 2 organizmave agjenturor të mëdhenj amerikan. Po para se të filloj biografinë e aktorit tjetër, kësaj radhe amerikan, më duhet të them që në atë kohë ishin britanikët të cilët kishin edhe shërbimin më të madh agjenturor perëndimor, po themi, në Shqipëri, bile edhe në shtabin e përgjithshëm. Ata janë kudo nëpër fotografira. Kur bëhet fjala për Tom Stefan, i cili ishte një emigrant nga Korça, emigrant i ikur nga Korça, ai ka qëndruar, ka dalë jo vetëm me Enver Hoxhën, por edhe me shumë udhëheqës tjerë. Ai është edhe në shqirim, ka mundur mas vitit 45 largohet, duke u martuar me një pinjolle të vërjonësve, edhe duke u thënë që ka ikur fshehurazi, po unë nuk besoj kaq shumë që ka ikur fshehurazi, është lejuar që të iki, mas prishjes marrëdhënieve me anglo-amerikanët në përgjithësi. Kjo lloj agjenture dhe këto lloj njerëzish kanë vepruar dhe në shtabin komunist të asaj kohe, ose po themi edhe të vetën Enver Hoxhës, edhe janë duken. Gjithsesi, ajo që unë kisha dëshirë që të tregoja se edhe një aktor kaq i madh sa Anthony Quayle në filma kaq të mëdhenj, kaq të njohur në botë, dhe që për më tepër është edhe Sir Cavalier, i nderuar jo vetëm për filmat, por sidomos për aktivitetin e tij në shërbim të atdheut, do të ishte e mangët, e kam pa kush disa herë këtë aktor në filma dhe nuk ka shkuar asnjëherë mendja që ky ka qenë një shërbys i madhërisë së saj, por njëkohësisht edhe po themi britanisë madhe, por edhe në shërbim në Shqipëri, që ka njohur terrenin shqiptar, shqiptarët kaq mirë si ai. Gjithsesi libri i tij është i jashtëzakonshëm, po dhe shërbimet e tij janë të jashtëzakonshme. Tash po kaloj ke Hayden, ke biografia e tij. Ai nuk ka një biografi kaq shumë të madhe, është amerikan, Sterling Hayden, ka lindur në 26 mars në New Jersey të Amerikës, ka vdekur në 86, 23 mars, dhe ky nga kanceri. Ka qenë i gjatë, praktikisht ka qenë një gjigant. Ka qenë 1,96 i gjatë. Një gjigant dhe një person i skalitur. E ka marrë titullin burri më i bukur i filmave nga Paramounti. Paramounti ka qenë deri në vitet 70, më thënë, edituesi ose prodhuesi më i madh i filmave në Hollywood. Edhe masi ndodhi Pearl Harbori, vendosi të futet
Në atë kohë ka qenë një organizim I shërbimit agjentoror ushtarak detar, që quhet COI dhe pastaj OSS e famshme amerikane, me pseudonimin John Hamilton. Dhe pikërisht këtë pseudonim John Hamilton gjinet edhe në shërbim në Shqipëri, që është njohur në Shqipëri. Prandaj nuk është bërë lidhja e tij si aktor I madh me Henry Hayden, sepse është njohur me John Hamilton. Ai ka bërë shumë aksione sekrete në Shqipëri dhe është një nga ndihmet për shpëtuar infermierët, ka dhënë ndihmet e tij për shpëtimin e historisë që tregova pjesën e parë për infermierët. Ishte I vetmi që erdhi më shpejt, I lajmëruar nga agjentet britanik për të takuar me infermierët, 13 infermierët dhe 30 amerikanët, të cilët ranë në jug të Elbasanit. Ishte mas kolonelit Gjord, cilin e prezentova në fotografitë e rastit. Ka qenë në bashkëpunim me komunistët shqiptarë dhe sidomos me Jugoslavët, të cilët kanë çuar deri te shtabi I Titos. Hayden është bërë një admirator I komunistëve dhe sidomos atyre Jugoslav, ai se më vonë në Hollywood I dolën dhe fjalë për qenien e tij antar I Partisë Komuniste. Gjithsesi Sterling sqaron shumë mirë se kush ishin komunistët shqiptarë. Ai në kujtimit e tij dhe një libër I sqaron mirë se çfarë ishin dhe si silleshin komunistat shqiptarë. Vështirësitë më dhanë aksionet e OSS-s dhe ose po themi CIA-s sotme, nga OSS-ja ka dalë CIA sotme, dhe pashtu dhe ndarjes madhe të forcave nacionaliste dhe komuniste në Shqipëri. Në kujtimet e tij, Sterling tregon se sa problematike ishte ajo që në luftë civile, bile marrëdhëniet që kishte balli dhe komunistat, sidomos gjatë viteve 44. Luftonin thotë më ashpër me njëri tjetrin se sa me armikun e tyre që ishin gjermanët. Ai ka botuar 2 libra të suksesshëm dhe ka lidhur në 10 filma të Hollywoodit, por normalisht jo me famën e kolegut britanik Quayle, absolutisht nuk mund të krahasohet, por me famën e një giganti të bukur të Hollywoodit. Për Sterling unë mund të them, ose John Hamiltonin, mund të them që ai në fakt ka vepruar në mënyrë të shumë anshme në Jugosllavi. Ajo bën një admirator I jashtëzakonshëm I Titos edhe atij lloj komunizmi të asaj kohe që vepronte në shtabin e Titos. Ky lloj admiracioni I shkoi deri në vitet 50. Të fjalën admiracion edhe komunistë amerikanë duhet me marr pak me kujdes, sepse amerikanët meten gjithmonë amerikanë. Nuk kuptohet se ku fillon e ku mbaron agjentura, në këtë rastin e John Hamiltonit, edhe admiracionin që mund të kenë amerikanët në vitet 50, sidomos në atë kohë kur Hollywoodi akuzohej pak për majtizëm ose pro-komunizëm. Ishte një moment derisa vjen lufta e ftoftë ku pastaj shtohen edhe filmat antikomunist në Shtetet Bashkuara të Amerikës, bile fillon dhe persekutimi I tyre. Pra, duhet me marrë me kujdes shumë se si një agent, po themi I CIA-s, dhe një aktor, aty ishte një aktor I Hollywoodit, zotëria, mund të ishte kaq shumë pro-komunistëve. Ai kishte vepruar në prapavija të armikut, ai dinte se si është situata pikërisht në Ballkan. Kur na njifte ne, edhe Jugoslavët, imagjinote se çfarë edhe marrëdhëniet me grekët, pjesët agjenturore nuk ishin thjesht që po merresh me Shqipërinë, po lëviznin sa në Jugosllavi, sa në Shqipëri, sa në Greqi. Derisa I është afruar edhe shtabit përgjithshëm, të 2 shtabeve të përgjithshme, si atij shqiptar, po sidomos shtabit përgjithshëm ushtarak armatës jugoslave, domethënë ai kishte djenina të plota se ç'ndodhte me vendet. Unë u detyrova të nxjerr këto 2 histori të 2 aktorëve, të cilët ishin agent të zbulimeve në atë kohë, pranë partizanëve shqiptar, jo vetëm partizanëve, por edhe organizimeve balliste dhe nacionaliste të armatosura në Shqipëri, të cilët mbas kësaj kohe u bën edhe aktor të njohur, sidomos Anthony Quayle. Agjenturat kanë bërë veprimet e tyre, po se nxjerrin edhe njerëz të jashtëzakonshëm të kinematografisë. Unë s'pakut këtë nuk e kam ditur.
jo para shumë kohës, nuk ma ka marrë mende që pikërisht Anthony Quayle është një agent britanik me një veptari prej një vjetit një vjetit e 2-3 muaj në territorin shqiptar të asaj kohe. Janë histori shumë të bukura, të cilat ja vlen sot ti sqarosh, mund të kërkosh edhe të gjesh veprime të tilla, librat, kujtimet e tyre janë kaq të qarta, kaq të mira sa nuk ke nevojë për volumtime të tjera, ato i sqarojnë vetë si aventurat e tyre, ashtu edhe me opinionet e tyre, mendimet e tyre se kush ishte Shqipëria e asaj kohe, kush ishin komunistët e asaj kohe, kush ishin ballistat e asaj kohe, kush ishin nacionalistët e asaj kohe, marrëdhëniet në përgjithësi, vështirësitë e ndryshme, por dhe gjendjen në përballje me gjermanët. Besoj se janë histori interesante, të bukura, aventurat e jashtëzakonshme, që pasurojnë në vërtetë edhe historinë e patreguar tonën. Edhe kjo është fjala mbyllëse e imja. Shumë interesant fakti që nuk e kanë përmendur. Nuk i ka përmendur historiografia jonë, nuk i tregon hiç, nuk i trajton si njerëz të tillë. Kur kanë një aktivitet të jashtëzakonshëm, kur kanë qenë afër njerëzve të mëdhenj diktaturës, më vonshme, por të ushtrisë edhe të partisë të asaj kohe, njerëz kaq të rëndësishëm që kanë luajtur role kaq të rëndësishme në veprimtarinë, agjenturën, ata kishin ardhur në luftë kundra gjermanëve, po njëkohësisht kuptonin edhe ç'po ndodhte në raport me shtetin e arshëm shqiptar. Kjo është edhe ajo që në fakt kam dashur të bëj unë. Betejë e Albulenës, fitoria më e rëndësishme e Skënderbeut. Një nga betejat më të jashtëzakonshme, strategjikisht lartësuara dhe në studim në artin ushtarak në Evropën mesjetare, është dhe betejë e Albulenës, ose Ujbardhës, një fushë afër Zhejës mes Mamurasit dhe Laçit. Kjo betejë trajtohet edhe nga historiografia britanike dhe ajo botërore më së miri nga sigurisht historia e Turqisë moderne. Në këtë betejë Gjergj Kastrioti, i menduar se do të shpartallojë mbas disfatës së Beratit, vendosi një autoritet absolut Sipërisë dhe ushtarak legjendar. Ai tashmë i vetëm po luftonte pas një ndihmë kundër superfuqisë madhore të kohës, si kundër ishte Perandoria Osmane. Pas betejës Beratit të vitit 1455, gjendja e brendshme politike e Shqipërisë u keqësua përkohësisht. Asgjësimi i forcave të Muzaktopis në Berat shkaktoi lëkundje e frikë të disa fisnik shqiptar, në një prej cilëve kaloi edhe në anën osmane, siç është rasti i Mojsi Golemit, Arjanidit dhe Hamza Kastriotit. Mojsi Golemi i kishte zotrimet në Dibrën e sipërme dhe kufitare me viset e pushtuara. I tremur nga disfata e Beratit dhe i bindur se bashkëpunimi me pushtuesin nuk të mbështeti prej banorëve zotrimet veta, ai iku fshehurëzi në oborrin osman. Për këtë akt Mojsiu u shpronësua dhe zotrimet e pasurisë e tij kaluan në dorë të Skënderbeut. Sultan Mehmeti II i ngarkoi atij drejtimin në ushtrie për t'i dhënë Skënderbeut goditjen përfundimtare pas ngjarjeve të Beratit, të cilat kishin dobësuar fuqinë ushtarake të shqiptarëve. Në fund të pranverës të vitit 1456, ushtria osmane e drejtuar nga Mojsiu arriti në fushën e Oronikut pranë Ohrit, në betejën që u zhvillua aty u thye keqas për forcave të Gjergj Kastriotit. Pa kaluar shumë kohë, i penduar për bashkëpunimin me osmanët, Mojsiu u kthye në Shqipëri për të luftuar besnikërisht deri në vdekje për krah Skënderbeut, i cili e fali dhe i riktheu menjëherë pronat e pasuritë e konfiskuara. Lëkundje të tilla u shfaqen tek anëtarët e rrethit familjar të Skënderbeut, të cilët ai i ndeshkoi ashpër. Ai shprehsoi Gjergj Tresbalçën, djalin e motrës së tij, akuzuar për bashkëpunim me osmanët. Kulmin kjo veprimtari arriti me bashkëpunëtorin e ngushtë nipin e Skënderbeut, Hamza Kastriotin. Me sa duket, në këtë qëndrim ndikoi edhe humbja e shpresave të tij për të qenë trashëgimtar i Kastriotëve, meqense Skënderbeut i lindi djalë. Hamza i kaloi në anë osmanëve, në një nga vitet më kritike të periudhës të luftrave të Skënderbeut. Me vdekjen e Janosh Hunjadit në vitin 1456 u shua qendresa hungarezëve, një nga vatat më të fuqishme të luftës anti-osmane në Ballkan. I shiruar nga presioni hungarez, Sultan Mehmeti II përqendroi vëmendjen kundër Shqipërisë,
i nxitur nga premtimi i Hamzait se një shtri të fuqishme mund të jepte grushtin përfundimtar pra Skënderbeut. Plani turk ishte që ta vrisnin Skënderbeun, sepse ata e dinin se pa të rezistenca shqiptare do të thyej shpejt. Evrenozi hyri në luginën e Matit e depërtoi ngadalë drejt Krujës. Pasuan disa përleshje të vogla, pas cilave Skënderbeu i tërhoqi forcat. Të lirë, osmanët plaçkitën zonën duke mbledhur edhe informata. Pas disa javëve dhe asnjë shenje nga Skënderbeu, Evrenozi dhe Hamzaja filluan të mendonin se Skënderbeu ishte arratisur. Erdhën raporte se ai kishte humbur besimin e ushtrisë së tij, e cila kishte dezertuar, dhe se ai po përpiqej të kalonte në zonën e Venedikut. Në fakt, me 21 korrik, Marco Diedo, guvernatori i venecian i Durrësit, i shkruante senatit Venedikut se madhështori Skënderbeu, i trahtuar nga të gjithë, po përpiqej të fshihej në malet e larta të Shqipërisë, përderisa osmanët sundonin në Shqipëri. Në gusht, pozita osmane në Shqipëri dukej solide. 20.000 ushtarë ruanin rrugët e furnizimeve, duke mbajtur në rrethim fortesat të cilët në Dibra, Guribar. 15.000 të tjerë mbanin në rrethim fortesat në Mat, Rodon dhe në Petrel. Pjesa tjetër e ushtrisë, rreth 30.000, lëvizin nga gryka e Matit për në i bardh në verëprendim të Krujës dhe në jug të Lezhës, kështu që të dy qytetet mund mbaheshin në mbrojtim. Në fund të gushtit, 3 muaj pasi kishte kaluar kufirin, ushtria osmane kishte arritur një nivel vetkënaqësie. Vigjilenca e tyre kishte rënë ndjeshëm. Këtu përfiton dhe strategjia e madhe e Gjergj Kastriotit. Më 2 shtator, Skënderbeu vendosi që të kalonte në ofensivat e tij. Atij duhej të bënte një goditje të fuqishme dhe të befasishme ndaj pjesës kryesore të ushtrisë osmane, dhe ta shkatronte atë para se të vinin forcat e tjera osmane që po brdhin në përvende të leconte atyre mbrojtjen. Nëse betejë do të zgjate shumë dhe forcat e tij do të detyroheshin të luftonin ballë për ballë me forcat mjaft të mëdha osmane, të fundit mund të kishin shumë avantazh. Grupet vogla shqiptare trazonin patrullat osmane, ndërsa pjesa kryesore e ushtrisë shqiptare i afrohej pjesës veriore të kampit. Në mesditë, trupat osmane u zgjuan nga gjujmi i mesditës, duke u gjetur të kapur nga armiku. Një zhurmë e tmerrshme, e shkaktuar nga mijëra mjete metalike, zhurmë diellëse, i lan mbresa të thella. Ata kujtonin se kishin një ushtri të jashtëzakonshme të madhe përballë tyre. Kujtuan se i kanë rrethuar ushtri të shumta. U shkaktua nga tres ku kalorësia shqiptare erdhi nga perëndimi, ndërsa këmbësorët po hapin rrugën drejt qendrës së kampit. Shumë shpejt çorditja u shndruan panik kur komandantët osmanë nuk arritën të merrnin situatën në kontroll. Një përpjekje për mbrojtje u bë nga Hamzai, por Skënderbeu e kishte kushtuar rëndësi shkatërimit të tij dhe spahive që ai i kishte me vete, duke dërguar gardën e tij personale prej 2.000 kalorësish, garda pretoriane. Hamzai u shtyp prapa në panik dhe goditja kishte kapur plotësisht pa përgatitur. Brenda 2 orëve kampi osman ishte i tërë në duart e shqiptarëve, sepse pjesa e mbetër e ushtrisë shpartalluar osmane u arratis në drejtim Tiranës për në Elbasan. Humbjet nga ana osmanëve duhet të qenë nga 15.000 deri në 30.000. Këtij numri duhet i shtohen edhe 15.000 robër, ndërsa tërë plashka e kampit rënë në duart e shqiptarëve. Hamza Kastrioti u zui gjallë dhe u internua në Napoli me akuzën për tradhti. Xhaxhai e tij nuk e vrau. Ai u lirua më vonë dhe së bashku me familjen e tij shkoi në Perandorinë Osmane, ku vdiq në fillim të vitit 1460 në gjendje të keqe. Bila disa historian e pranojnë se ai vdiq si lypës. Albulena, ose ujbardha, është në analet e historisë së luftave të mëdha si një talon mase për cilësinë strategjike dhe fitoren e arritur përballë një armiku rreth 3 herë më të madh në numër. I heuna në Evropë, por dhe Perandorinë Osmane ishte shumë e madhe, saqë delegacione të shumtë erdhën te Kastrioti dhe Sultan Mehmet Fatiu, i cili i kishte njohur në moshë të njohur Kastriotin, ndërpreu ekspeditat kundër Skënderbeut deri në vitin 1460.